Dhe tani është rolla të aftojmë në skenë boksierin shqiptar. Ai karrierën e zhvillon në Gjermani, ka një bilans prej 2 fitoreve dhe asnjë humbje. Ftojmë në skenë këndin e kuq, Arjan Shala! Jam i qiradhës, të dërvëshgues, Arjan Shala përballë turkut Ahmet Aksu, me që i kategorisë në 79.3 kg. Shala me një rekord për 2 meqeve dhe asnjë humbje. Një test për të. Njëjtë edhe për Ahmet Aksu. Kujtojmë edhe njerë ky festival, nëse mund të quajmë ashtu, event apo ngjarje. ngjarje. Edhe prezantojmë këndin e kaltërt me një bilans prej 4 fitore dhe 2 humbje nga Turqia. Kemi kundërshtarën Ahmet Aksu. 4-2 Ahmet Aksu, 2-0 Arjan Ndërsa në Shala. këndin e kuq, i mbështetur nga trajneri i tij, një trajner i cili në karrierën e tij ka pasur 11 kampionat të botës. E kemi me një bilans perfekt, 2 fitore, asnjë humbje dhe asnjë barazim në karrierën e tij, Arjan Shala! Arjan Shala, profesionist dhe ka 2 meqe të fituara. Ko qëronën tjetër turku Aksu, i cili ka një rekord për 4-2. Kujtojmë edhe njëherë 6 shtete pjesëmarrëse në këtë festë të boksit, përfaqësues nga Kosova, Anglia, Turqia, Lituania, Suedia dhe Austria. Në fakt është Vranocia i cili prezanton shtetin e austriak, nonse i lindur në pej do vim tek ai më vonë. Është në fakt meqi kryesor i kësaj mbrëmjes, ndërkohë që ne do të fokusohemi tek raundi i parë ndërmjet Arjan Shala dhe Ahmet Aksu. Me një huk, gjen hukën e Ahmet Aksu. Njërëciva si ribën të njëjtën, gjen të pambuluar atë pjesën e hukës Arjan Shala. Momentet hyrëse matja e forcave nga të 2 boksierët me kujdes i qasën këtij meqi me gjatësi. Goditja direkte nga Shala për plas Ahmet Aksun. E gjyqtari është i detyruar t'i numroj deri në 10. Dhe shohim tash a është në gjendje të vazhdojë Aksu. Tjetër tentim kësaj radhe me një huk, mbrapa gjen kokën e Ahmet Aksu, përsëri Shala dominon këtë 1 minutë gjysmë boksin në raundin e parë. Tjetër direkt. Në distancë me jab dhe përcjell atë me direkt. Uppercut i cili bllokohet dhe Aksu tenton të nxjerrë nga kjo situatë në një pik. Tjetër goditje direkt edhe Aksu në telashe. Shala do ta përfundoj këtë meç në raundin e parë i fuqishëm, goditje të cilat
arrin t'i përballoj për momentin boksieri turk, por qysh tani vren sherr në fytyrën e tij. Huku. Apo goditja direkte nga Arjanit Shala. Dërmuese. Vizje mirë për t'i ikur goditjeve të Aksu. Goditja në trop. Të përcjellë me një direkt lartë në kokë. Raundi i parë i takon plotësisht Arjanit Shalës. Përfundon raundi i parë. Kërkon mbështetje nga publiku me të drejtë. Një performancë superiore nga Arjan Shala. Raundi i dytë. Shala Aksu. I pari takoj plotësisht Shalës. Duhet të ketë kujdes. Duhet të ketë kujdes dhe fokusohet në boks. Ja, ku është sulmi i pari mirëfillt nga Aksu. Rëshqet aty Arjan Shala. Djatha e fuqishme Shalës, por dhe Aksu ndjen momentin, duhet bërë diçka. Aksu pa dyshim favorizon luftën në afërsi. Shala krejtësisht ndryshe. Një tjetër goditje. E përplaset përsëri Ahmet Aksu. Kjo është rrezikshme. Shala djafta ti shkatruese. Ai. Era 3 që përplaset dhe kjo do t'jetë më e vështira për Ahmet Aksu. Numërohet për herë të dytë. Jo, përfundon gjithçka. Arjan Shala mban rekordin e tij të paprekur 3-0. Ta shohim edhe një herë atë goditjen që përfundoi këtë meç. Shala ka dominuar gjatë tërë meqit e një fitore plotësisht e merituar. Ky është sulmi i vetëm dhe momentet më të mira të Aksut në këtë meq. Shpresojmë që regjia na bën një përmbledhje të momenteve më të mira të Arjan Shalës dhe ai nokaut i fundit. Ja, kjo ishte goditja e djastja e Arjan Shalës. Nuk përballohet Ahmet Aksu.
Tjetër fitore, Shala. Tregon edhe një herë talentin e tij. Në raundin e dytë, me një knockout teknik, fiton Arjan Shala. Arjan Shala, një knockout fiton meqin në raundin e dytë, plotësisht i merituar. Tregoj një boks me shumë pjekuri dhe ajo e djafta e ti shkatruese. Ciao! Ishte ai jab i parë për gaditës për të hapur rrugën për të djaftën e tij. Edhe një herë shohim